vjetorit të rënjes heroike të vrasjes së dëshmorës së kombit Elfete Humolli, e cila 2 javë pa imbushur 17 vjet u vra nga plumbat e policisë armike të Serbisë, e cila po e shuante me gjak demonstratën e popullit në Lëpsh të Poshtë. Demonstrata anë mban Kosovës jo vetëm nëpër qytete, por edhe nëpër fshatrat e Kosovës. Një natë më herët, me 30 janar 1990, ka pasur demonstrata të fuqishme në Podujev, e të nesërmën kanë vazhduar edhe në Lëpsh të Poshtë. Fjalët e fundit që thuhet kanë dalë nga goja e Elfetës janë: ku është mentori, a ka shpëtuar? Sepse si 16 vjeçare në demonstrat, ajo brengën më të madhe e kishte në atë vend vllaun e vet 13 vjeçar. Si nxënëse e shkollës ekonomike, kishte dalë në demonstrata për Republikën e Kosovës, për mbrojtjen e popullit kundër okupimit të Serbisë. Dhe Elfete rezistencës, e cila i parapriu pastaj edhe kryengritjes armatosur e luftës shkrimtare të bartur e udhëhequr nga UÇK-ja. Mentori bie po ashtu dëshmor në maj të vitit 1999 si pjesëtar i ushtrisë shkrimtare të Kosovës, pra 9 vjet më vonë. Elfete dhe mentori Humolli janë vëlla e motër, po janë edhe simbol i sakrificës, i flijimit